Unë thërras në fush Topeleshi! Dali se s'ka mbaruar akoma. Çfarë mendon se do sjellësh në fushë? Vetëm furra e nxehtë e tesë mund të ndryshojë situatën këtu tani. Mos qesh ore parazit qorr. Ë? Ça ke që shan ore? Ë? Po tani ç'e ke atë? Para se të vazhdosh ti, unë kam për të çelur vezët. Si fillim çel vezën e parë, sjell në fushë Insektokozin. Jeni dhe koha armës time sekrete. Thuaj përshëndetje hallës time që e kam si flutur. Pa vepruar më tej, unë aktivizoj efektin e dragoit të bajaktarit dhe formoj... Ë? Çfarë dreqi bëre ore? Se më hëngre draguan ore, kokloqe. Çfarë the, të hëngra dragoin? Më mirë e harrojmë atë dragua dhe vazhdojmë me duelin. Unë tani sjell në fushë Magjistar Kaçi! Shfaqu në fushë o magjistari tim i plot fuqishëm. Me Kaçi ke për ta fituar lojën ju që holl kundër meje ti. Ah. Ke për të na magjepsur tani, me atë? Kam për të magjepsur hallën tënde. Mos harroj se kam një surprizë për ty Jugi, shiko çfarë letre kam këtu. Eh, prisa ta gjej se që nga katruar të brekët nga që kam xhepin e çarë. Hehe, gjeta. Këtu kam pjesën tënde introverte. Mos ma ngacmo pjesën time introverte ti mam buçe. E po fole keq atëherë. Me sa duket dashke një mësim të mirë ti Jugi. Erdhi momenti të grisim letra. Jo! Ta tregoj unë ty. Nuk ha shaka fare ti Jugi. Shakat e tua pa krip më bëjnë të vras veten. Dëgjo këtu bubuzhel, nuk ke shpëtim sot, do ikësh në shtëpi me kokën e rruar. Nuk i ha kollaj presionet nga ty Jugi, ti gjithsesi humbës je. Humbësi sa tëme. Ti vetëm të ofendosh di se gjë tjetër të rruan lesht. Do e shohim deri në fund kujt do t'i rruhen leshët. Kaçi hidhi insekticidin tënd i parazitit. Ja! Prit se s'ka mbaruar akoma. Ha, ta tregoj unë qefin ty tani. Aktivizoj efektin special të Kaçit duke hequr të gjitha letrat e mia nga dora. Dhe tani për çdo letër jo magjike që më vjen në dorë, Kaçi ka për të sulmuar ty drejt për drejt. Po tani çfarë ka të shtëpi? Të erdhi fundi qorr. Unë tërheq kurvën time bazike. Kjo është letër jo magjike. Sulmo Kaçi. Je gati për raundin e tretë? A? Unë sjell në dorë luanin e TikTokut. Gjë që do të thotë, sulmo prap Kaço. Prit se s'paska të ngopur unë sot. Ha, një tjetër përbindësh. Sulmo! Paska qenë një ditë e qirë për ty. Sulmo! Kaçi shtrija kabllin. Maroj të qimet e gjoksit! Ço o koqe se po bëja shaka me ty ore. Faraon, u bo çeliku në të bubi tani, s'ja vlen më të bësh gjë. Ja qifsha motër dhe njerë që bëj shaka unë vdesin njerëz. O shofer ndale trenin more të dhjesin në një shkure se vdiqa vajta që që parë. Te, po të mbajnë abythët! Shoferat të shkërdhefsha rob në një shkure të thash, jo të na hedhësh në prua!